Të dashur miq, ja ku takohemi sërish në studion e DTV-s me emisionin Shkolla Televizive e Daut Demakut. Urojmë që gjatë javës së kaluar ta keni kaluar një fundjavë të mrekullueshme dhe me pozitivitet. Dhe në hapësirën tonë televizive, në këtë shkollë, kemi prezent mësues Demakun. Mirë mbrëma, zoti Demaku. Mirë mbrëma, përshëndetje për ju, për punëtorët e studio dhe për të gjithë teleshikuesit e televizionit tuaj. Normalisht ju dëshirojmë një ditë mirë, një fundjavë të mirë, e suksesshme dhe shumë të qetë. Urojmë që tashmë shikuesit tanë të jenë ullur pranë ekraneve televizive dhe ta ndajnë kohën me neve, sepse kanë mjaftueshëm gjëra interesante për të mësuar nga mjeshtri i artit pozitiv. Ne sot kemi zgjedhur për ju temën a e di ti se sa di? Thjesht është një pyetje e cila ka mjaftueshëm për të diskutuar së bashku me mësues Daut Demakun. Çka mund t'i thuash mësues Demaku njerëzve, a e din ata se sa din? Ose ne a e dim se sa dim të gjithë? Kjo është pyetje që thonë Amerikanë për $10 milion. Kjo është pyetje shumë e rëndë, po është në njëjtën kohë edhe pyetja fundamentale e shkollës Daut Demakut. Edhe kjo shkollë e ka për detyrë që në mënyrë të qetë, dashamirëse, të ndihmoj secilin që t'ja lehtësoj jetën pikërisht përmes kësaj pyetje. Të gjitha enigmat në botë i zgjedh pyetja. Pyetja e mëshme di me të vërtet ta mundson ty ta kuptosh sa di ti. Pse kjo pyetje kaq e vrazhd, kaq e papritur, kaq e pa dëgjuar deri tash? Asnjëherë në si emision se keni dëgjuar të bëj dikush pyetje sa di ti? As kanë pyet shkollë. Kur kanë pyet shkollë ka thënë sa di për biologji. Vërtet. Unë po të pyes ty krejt shikuesit me pyetjen më thjesht mundshme sa di ti? A e di ti sa di? Ne po flasim për të përgjithshme, profesor, për të gjitha. Kam pas raste kur doktor të shkencave, profesorët shumë njoftën për atyre më të mirëve, i kanë dëgjuar të fol e i kam thënë stop. Prit. A pe di sa po di? Një rast që është konkret, banal, jo banal në kuptimin e banalitetit, po banal në kuptimin e thjeshtësisë. Me premtarin më të mirë që ka Kosova, e vizitum një mikun tim. Edhe ai pja spjegon e premtari, profesor doktor Silsilana i Fakultetit Bujqësisë, premtari më i mirë që ka Ballkanin, qysh vjelet molla. Edhe po i thot, molla kputet këtu, sepse me kput rremen të bishme nuk bën vit larshëm. Hajtë syllë edhe herë, hajtë edhe një herë, dikur u bo nervoz, tha, po kjo është djali i meqme, tha, kjo i kupton, kjo i kupton, po ti ape disa di. Pse? Për arsyen e thjesht, se kanë thonë gjithmonë pëm një vjetë bojnë, një vjetë zbojnë, e një vjetë nuk pas kanë bo pëm të një shteti, për një njohje të vogël. Që vetë aj një ka din të vlerën e dije zëtë. Pyetja a di ti sa di? Është kushti parë, themelor, m'ja lehtësu jetën vetë. Po si mund t'ja lehtësojmë pra përmes frymarrjes, për shembull, përmes pyetjes a e di ti sa di? Një nolmi dhe kjo pjesë e përgjithshme. Ma vonë shkojmë te frymarrja. Ne do të nisim bazën për dy thonje më të mëshme në botë. Thonja e parë, më e mëshme në botë, vjen prej Einsteinit. Ai ka thonë kështu, se cili njeri është gjeni për diçka. Se cili njeri është gjeni për diçka. Do me thonë, se cili njeri, këtu ka mërman të kresh ka jemi qëtu, jemi gjeni për diçka, po nuk e dim për shka. Kjo është qëllimi shkollës Daut Demakut. Me ndihmua nxënësin e studentin me ditë për shka është gjeni. Ku i ka prirjet? 2.
Bazamenti themelor i shkollës dhe demokratët shtetit dhe thonin e Mark-Twainit, që thotë kështu: 2 ditë janë të rëndësishme në jetën e njeriut. Dita e parë më e rëndësishme është kur ke lind, dhe dita e dytë më e rëndësishme në jetën tonë është kur e ke kuptu pse ke lind. Nëse nuk e di pse ke lind, nëse nuk e kuptu pse ke lind, krejt jetë e jote ka përshku vëvujtje. Qysh ja lehtëson njerit jetës ma mirë se sa me ndihmu me ditë pse ka lind? A ka lehtësim më të madh si ja bën për njeriu gjallë në rrugë toksore nëse ja mundson me kuptue pse ka lind. Që atëherë është ai talenti i parë, që atëherë është gestalti gjerman, që atëherë është thonja më e bukur e Charles Dickensit, Charles Bukowskit, edhe nëse jetu në pallat mbretëror, ku ti të gjitha komoditetet e lukset e botës, në qoftë se nuk e bën punën që e do, ti je midis ferri. Bukowski. Freudi thëtë, pse punojnë njerëzit? Për 2 arsye. Pse janë të detyruar për me mbjetu, për mbjetjes, me siguru jetesën me punë, edhe pse e duan punën. Sërtin më të mirë. Ata që punojnë që s'kanë qara pa punuar, për një rrugë, a janë ata më të mirë që e duan punën. Herman Hesse thë kështu: e vetëmja menquri në botë është ta gjërmosh dhe ta gjesh dhuntin tonë për çkat ke lind. Talentin tonë. Sa njerëz mund ta gjejnë këtë? Këte, ata që gjojnë një gjeni, mund ta gjejnë 2%. Po mund ta gjejnë gjithë. Edhe që shë gjejnë gjithë? E gjejnë me pyetjen e diti sa di. Kur jetë do thua, nuk i hartë, nuk i GPS, nuk e di ku vend ku përshku. A i vetë njëzë? A ka thonë populli kush vetë nuk tretë? Kur ta kuptosh sa di, e kupton sa nuk di. Dhe thë shka ndodhë? Nuk shkën ti më borë rëbaqipsi, se e di që si e rëbaqipsi. E di që s'di për rëbaqipsi, pra në shkën të rëbaqipsi. E di që nuk je këpëstare, e di që zje mekanike automobilit, apo më kuptojnë që ta është gjithë. Apo i kuptojnë që ta është gjithë pytin, a e di ti sa di? Dhe kur e kupton ti sa di, ato që e di. Ato që se din, pyt onësh. Edhe atje, të mjiku, për diabet. Cëllin barë me përdorë. Cëllin yndyrë me përdorë. Cëllin tablet insulin me përdorë. Këtë është dhja gasme. Veç do me di ti që ti ato se din. Edhe me kërku. Donë. Më falë këtu se kjo është shumë e rëndë, po do të themi nga dalë. E do të themi thjesht. E do të konkretizojmë, se na kemi thonë, do të flasin me na kuptu fëmija 6 vjeç. Nuk jemi në këtu emision si të tjerë. Ata le shesin poza. Unë dua porosia me shkute se cili. Kur shkën ke porosit e se cili, kur ta kupton se cili edhe fëmija 6 vjeç, që atëherë vjen transformimi, që atëherë vjen zhvillimi ekonomik, që atëherë vjen përparimi shoqërisë. Na do të ndalemi ka dole, me një qetësi të jashtëzakonshme të hymë në rrugën që na çon tek ngritja. Ajo qetësi na ndihmon me kuptue pse kemi lind. Kushti i parë me ditë pse ke lind, kushti i parë me ditë si e gjeni, është qetësia. Lufta shkatron, lufta rënon, lufta ka gjak, ka vujtje, mirim. Qetësia ndërton. Nuk ndërtohet shtëpia luftë. Shtëpia ndërtohet qetësi. Nuk ndërtohet dashuria në luftë. Dashuria ndërtohet qetësi. Në paqë, në mirëkuptim.
Nuk kuptohet fjala në zhurmë. Pse piskasin njerëzit kur ngatrohen me zveti? Pse ngrisin zonën? Me dominu ndoshta? Jo, nuk depërton fjala. Idhnimi e krijon mbështjellësin rreth zemre. Edhe asoj zemrë nuk e le shajnë fjala, po asoj zemrë e le shajnë plumi. Për qëta vriten njerëzit. Për ndryshe, po të kishin bisedu me zvetit, po të kishin bisedu në qetësi, kur s'do të vriti kush me zveti. Po të kishin bisedu o partnert në familjen qetësi, kur s'do të kishte dhënë në familje. Po të kishe bisedu ti e unë me fëmijët për me kuptua, pse qanë fëmija? Pisket në kupësillë vetëm e të bo me dhije me kuptua me ndigju. Si të pisket fëmija? E thua, unë të kuptova si ti po do me dal me lu. Ti po dal me dal me lu. Ti po do me dal me lu. Në dë vend fëmija nërë. Vaj fëmijës është piskam për me të bindë ty me ndigju. Në qofë se nuk dim me ndigju njëri tjetër, që se nuk dim me kuptu njëri tjetërin, në morë vesh, aty ka luft. Aty ka luft. Kur nuk dim më morë vesh, kur nuk dim më kuptu, atër kur kemi urrejtje. Urrejtje o luft. Nëse ndalim i sënë këtë emision këtu, vesme këtë pyetjen tonë të parë, jo një, 10 emisione më në bëha. Koka e dijes botnore, për krejt politikën botnore, është dhënë në Amerikë, po një prej më të mëshme të botës, kryetarja e qeverisë Izraelit, Golda Meir. Golda Meir ka qenë nxënëse e mësuesit Gjurgjev. Bashkë me Uspenskin, kanë qenë 2 nxënësat më të mirë në botë. Mësuesit Gjurgjev është i Armenisë, ka marrë ligjërata shumë Rusie në Amerikë, shumë, mësuesi Gjurgjev është moja botës. 2 nxënësat e tij më të mirë kanë qenë Uspenskin i emën botnor, edhe Golda Meir. Golda Meir çka ka thonë? Do t'ja falim arabëve krejt masakrat që na kanë përzonë, që na kanë lënë vend për vorrën shtetë. Deri në 1948 nuk ka pas Izrael. Izraeli formu me vendim të Kombeve të Bashkuara në 1948. I kanë përzonë, jehudit i kanë gjujtë ndeti. Me vaje, me fëmije, me fortuna, ndeti kanë qenë. As vend për vorrët s'kanë pas. Golda Meir i thot, do t'ja falim arabëve të gjitha masakrat, të gjitha vujtjet që në shkaktu. Po nuk mund t'ja falim kur pse në kanë detyru me ju urrejtë. Ajo të urrejtjet. Pse? Sepse urrejtja e jonë nuk i dëmton ata. Atyre si bën gjë. Ne na shkatron. Nuk po mujmë ja fal e mu liru na prej urrejtjes, e falja është e jashtëzakonisht për petë e krishtet, po dalim në temë mos dalim. Dhe këtu tash, kur vim të ky element, kur ta kuptojmë, e di ti sa di, në atë moment që e di, se falja është e mirë për ty, ty tash është mirë. Se falja, ty të shpërblen. Se urrejtja, ty të dënon. Se tensioni, gjelëzia, ato të bënë zezë. Në të moment që ta kuptosh këte, i ke ndihmuar njerëzit, ja ke dhënë ndihmën më të madhe në botë. Ja ke lehtësu jetën, ja ke bërë jetën të lumtur, ja ke bërë jetën të lehtë, dhe kjo është ajo poenta e gjitha mësimeve të shkollës Daudi Bakut. Kjo është një porosi shumë e çmuar, mësues, ta harrojmë urrejtjen, për të shëruar vetveten në një farë forme. Absolut. Shkojmë të tjerë. Ne mund të bisedojmë sa dim për frymarrjen. Sa dim ne se si të marremi fry. Që është? E di ti sa di. Në qoftë se ti e di që frymarrja
është baza e shëndetit tonë, dhe në qëfë se ti e di, se kur bosh lëvëz, frymorja jote është e cekt, dhe kur e frymorja e cekt ka me të mytë virusat, dhe kur e di se frymorja e cekt duke mush trupin e oksigjen, kur e kupton mirë këto s'ka di, ato që nuk e di për frymorin, shkon të mësusi. Edhe mësusi të po, mirë ke bo kemeti që ke ardhë, për arsye se unë ta mësoj frymorin, e frymorja bëhet me meditim, është art of living, arti i jetës, që Hetem Ramadani ka bëhet pa mundurën, ka shpenzu 100.000 euro, me i sjell mësus në Kosovë, e në Shqipëri, veti ka pagu, mësus për i Kroacie, për i Zvicër, me o mësu qytetarët Kosovë, me o letësu jetën. Do më thonë, meditimi është fuqia parë që të mësën për frymori. Ato që i di, kemi e tjede shumë mirë. Qatë di që i bosh nervoz, nuk ke frymori të thellë. S'ke frymori të thellë, nuk ke shëndet, s'ke oksigjen, je pa imunitet. Virusi mund me të bokërdi. Që se ki imunitet, e mu është trupin e oksigjen, virusi s'ka shka lypë. Sepse oksigjeni është tajzia o shëndeti. Atër del ngërmi, vrapon, i përdojrë që të metoda që i di ti për frymorin që të mirë. Sepse frymorin ndikon tani edhe në tretin e ushqimit, kretë lëvizjen, qarkullimin e gjakut, gjitha funksionet tjera, sepse baza pa frymorin s'ki ku shkar. S'mush me jetu. Dhe, që që leton të ashtë jetën njërit, kur i tregon, a di për frymorin sa du. Qasë sa di e përdor, qasë sa zdi e ke mësusin, që ta mësën meditimin, qka o meditimin, më i thjeshti proces në botë, më i thjeshti, më i leti, që tu, në studia me ty, këshirë mu mirë, që shka o meditimi, merë frymë selë, i mshelë sytë, merë frymë selë, e ndalë, shofri morishër, bile me zo mirë, frymorja jote është oksigjen. Oksigjeni vjen për pemë, për bimbe. Aty fotosinteza e prodhon oksigjenin. Po tash ti me qitjen e frymoris e ushqen bimën. Jashtëqitja e mushnive tua është dioksid karbon. Dioksidin e karbonit e ka ushqim bima dhe e prodhon. E rritet. Sa ma shumë njerëz, që është ma shumë rriten bimë. Sa ma pak njerëz, e s'pa pak bimë. Sepse është baza themelore e ushqimit të bimës. Nësi janë edhe faktor tjenë, normal, që ka mundësi më rritë bimë të pa një njeri hiq, edhe kur shka në zistu njerëz të hiq, molet kanë që plet, e të tjera. Po, deshtë të thëmë këthe, qka është mundësia me letu njerit jetën me shumë pak? Se, kur kemi folën të emisionet e përparme, kur kemi thonë se harmonia ndërtohet mbi halalen, mbi të gjithë rrugën e mesit, të gjithë harmonin, mësu i dhe dhëmë, mësu gëzë i gëzum, edhe i dhimi edhe gëzimi i tepër, qka ndodhin? Shkoj intension njeriu, ja pengojnë frymorin, tash, kur të nisë me mendu sa din për frymorin, një për dëgjuzve shikuzet to, ta shkonë ma larga e vetë, dijan aty, dijan se së dhe prinesh, se cilin njeri është një gjeni për diçka, këndë të apsojmë na, jo, ajo është gjeni, se cilin njeri është gjeni për diçka, po pse s'o bo gjeni, pse s'mërim o bo gjeni, vetëm për arsye se nuk i di sekretet e voglat jetës. Sekretet e voglat në atë voglat në lasë s'ka. Ato e sekret, për një sekret shkëllita pashtë. Po, që në ato i nëqmojnë ato, që janë, atë dhëtë më morë me probleme politike, me qeverije, me dialekt, me Serbinit. Jo. Dhëtë më morë me frymarrjen, me ushqimin. Këtu është zhvillimi ekonomik, këtu është shëndet. A shtoj diçka të frymarrja, mësus, ne zakonisht si popull
kërkojmë të shkojmë në natyrë, tu mendu që veç na kemi përfitim prej natyrës, se po marrim ajrin e pastër. Por sot mësuam që dhe ajri jonë i ndihmon bimëve. Ata po bimët, drunjët, po përfitojnë prej nesh, ne po përfitojnë prej atyre. Absolut, jeta në univers ndërtohet mbi bazët e energjisë plus minusi. Plus minusi e detyron secilin planet me qenë largësi, distancë duan, mos sjell me një tjetër shpejtësi, në një ritëm, në një harmoni të plot, asnjë prej planeteve nuk bojnë ndeshje. Nuk bojnë ndeshje. Pse s'bojnë ndeshje? Si janë barabar, si janë harmoni, si janë halal. Pse bojnë ndeshje djemë të rinja në Kosovë. Sot prej Gërmije, deri Prishtinë, deri të shtëpia jeme 3 ndeshje kanë qenë. Pse? Sepse nuk kanë harmoni. Nuk ka kur farë pengese me vozit shpejt. So kur gjë kici. Po kur je i talentuar, je këtu, je i vetëdijshëm, në vozitën e shpejt, e gjanë zitën. Saksisht e dim sa do të më kalu. Kur je me një mallësi, kur je i harrum, kur je jashtë, nuk je i vetëdijshëm, edhe me 5 km në orë i bën hundësizëm. Sa aksidenti po ndodhen në rrugët e Kosovës. Sa viktimat përshkruajnë. Pse? Kur je në vozitje këtu, në tash, shansë teorike nuk ka me bo aksident, edhe nëse ndodhë aksident. Ka me qenë qaq i letë, i përballueshëm se s'kemi jetu. Po të kthehemi edhe një herë te tema atje. Ku kemi të frymore. Thuaj se i kemi ardhë minutave në ka fundi. Kemi edhe misione tjera. Në përshmorë në minutave, atër vetëm këto minuta do ta kemi një përfundim, një mbyllje. Po, do t'i vazhdojmë pastaj në emisionin tjetër edhe të tjerat me po të njëjtën pyetje. Të gjitha emisionet tona kanë këtë pyetje, sepse kjo shkollë, këtu do të shku me sistem prej të voglës ka e modhja, se pa qenë e vogël e modhës bëhet. Pa fillu prej fillimi, në gjitha librat e mirat, mendimi pozitiv, thonë mendimet e zemrës. Pse? Sepse është fillimi, ti e non vetë, nona është atë zonë ku shkën të mjeku, bën ultrazonin, e shes e fryti, organi i parë që nisë në frytin e fëmijës, është zemra. Aty fillan jeta. Si të qetë ultrazonin trakt, në foshnja, në embrion, i dalohet zemra. Prandaj gjitha që i themi, ne jenë mendimet e zemrës, aty është fillimi jetës. Prandaj, na shkojmë prej të voglës ka e noltë, i drejtohemi individit, fillojmë prej thjeshtës ka e përbërja. Skot është tënësi fillim, për detalit dhe të madhë, gjitha është tërsi. Këtu e mbyllim. Po e mbyllim mësues Daud këtë emision për sot dhe vazhdojmë prapë. Miq, faleminderit shumë për vëmendjen tuaj dhe vazhdoni të qëndroni me emisionet tona të cilat do t'jepen çdo të shtunë nga ora 20:30. Ju keni për të mësuar mjaft gjëra interesante nga mësuesi ynë Daud Demako. Mendoni pozitivisht.